Pas miratimit të ligjit për importin e mbetjeve, Durrësi pritet të jetë një nga tre pikat ku do futen mbetjet brenda territorit shqiptar. Aktet nënligjore pritet të përcaktojnë edhe mënyrën e saktë se si do të procedohet gjatë rrugëtimit të mbetjeve, që do vinë nga vende të ndryshme të Evropës, deri në vendin ku do përpunohen në fabrikat e riciklimit në Shqipëri. Burime nga dogana e Durrësit thanë për Ora News se skaneri, i cili aktualisht funksionon për të kryer skanimin e të gjitha mallrave që futen në portin e Durrësit nga importi, por edhe në rastet e eksportit, ka kapacitetin e nevojshëm për të kryer kontrollin e mbetjeve të riciklueshme që pritet të vinë në vendin tonë. Përfaqësues të doganës së portit sqaruan se nëse mbetje do të transportohen nëpërmjet kamionëve, ato do të skanohen direkt nga skaneri, ndërsa nëse vinë me anë të anijeve të tonazhit të rënd, do të kontrollohen nëpërmjet detektorëve të dorës. Skaneri, konfirmojnë ekspertë të doganës, arrin të dallojë të gjitha llojet e mallrave që ndodhen brenda kamionit nëpërmjet fotografimit, i cili mund të diktojë sipas tyre edhe ato që janë të rrezikshme.